Shtirt zotit gashi, në të hep vetë njërin e vëvës. Qka thasot? Ta unë nuk e mbështes kitë qëndrim të vëvës. Se kemi qenë opozitë Sovjet, e nuk kanë gjo kjo punë komisioni hetimor, asë në qeverinë e Panit, asë një tjetër, mos me votu. Osë ka logikë me kjo? Edhe, mos të bojmë gabimin, nuk bëtë fjallë për bojkotimin e parlamentin nga opozita. O tjetër sen, opozita ka thonë këna me marë pjesë në krej debatet, edhe ma ma fuqishëm. Po nuk do marim pjesë votime? Në votime, nas një votim. Se ka hukë kurtimin. Po dhe kjo e votime është një loj bojkoti, zoti. Bojkoti është abstenim, se bojkoti i parlamentit nuk ka, nuk ka brejnë. Jo, bojkoti parlamentit. Parlamenti ka komisione, ka... I vendimarjes. Bojkoti i votimit. Dhe përgjigja në pytje ishte... Mështë pjesë marje në votim. Përgjigja në pytje ishte? Apo e arruat pytje? Po nuk ke pytje. Pytje ke apet të opozita, ke do më tonë. Po opozita, apo kësë është pytje? Moment i ri, o kur një qeveri, një parlament, një shumit, për hertë parë, i frigohet pas vetëm 12 muje jetimit parlamentarët një punët vetë. Këto e po e marë si qëndrim politik të ndërën? Po. Po nga anë atjetër? Po nga anë atjetër? Se është politik? Nga cila onë? Nga anë e juaj si një komendator politik, e kini një qëndrim politik. Për? Për atë qëfar e thatë? Ka shpjegova demokracinë, procedurën. Shumë në regullë, po pytje ishte tjetër gjë. Po përshëta të pytje prava dhe një herë se... Pritë se e ka arruar pytjen. Ja unë kujdese me ta gjithë. Hajde, kujdese bre. A është i moment të biri të opozita, e shumë kritikuar që qëndron të... Jo. Nuk bënd të zhurë, nuk bënd të asgjë. Jo, nuk po moment të ri, se kum po moment të i kur ka folë kërëtari grupit parlamentarët LDK-s, edhe vetë vetiju në fjallim, kur tha opozita dhe vetëmin instrument për me bo kontrol dhe pushtetit. Jo vetëm opozita dhe parlamenti e ka komision hetimor. Nëse kjo i hiqet e hup kuptimin votimi jonë për gjona tjera, qoftë edhe për ato donacionet, kredit. Kjo është i momentum për...